Biznesmeni ndërtime Verben Veliko është bërë sërish objekt atentati në brumin e djeshme, ndërsa i plagosur mbeti nga atentati parë që ju bëm një shtator të këti viti. Rreth orës 23 martës, pranë bashkisë Vlorës janë dëgjuar të shtën armësh. Biznesmeni ndërtimi, 45 vjeçar, teksa po kthej në shtëpi vetëm, duke dëtuar me automjetin e ti, është qëlluar në ecje nga një tjetër automjet rreth orës 23 pranë bashkisë qytetit bregdetar. Nga goditja me armë, u prek vetëm automjeti i tij, teksa biznesmeni shpëtoi palëndime. Veliko vijoi rrugën me mjetin e tij drejt lagjes Partizani, ndërsa automjeti tjetër që e qelloi u largua në drejtim paditur. Televizioni ka një raport, sjell edhe pamje nga vendi ku ndodhi atentati ndaj biznesmenit të ndërtimit. Policia ngriti post bllokë dhe po heton për zbardhjen e plotë të atentatit të ripërsëritur kash i biznesmenit. Ky i fundit është qelluar edhe rreth një muaj më parë tek kullat Aleksandria, ku dhe mbeti plagosur me dy plumba në trup, duke i shpëtuar fatmirësisht atentatit, ndërsa vetëm 4 vjet më parë i kishte shpëtuar sërish një atentati me eksploziv. Nuk dihet ende identiteti i personave dhe numri i tyre që qëlluan në drejtim të Velikos. Sipas burimeve në vendngjarje, nuk ka pasur të lënduar. Të shtënat kanë kapur vetëm makinën e Velikos, shprehen burime nga vendi i ngjarjes, ndërsa theksojnë se biznesmeni udhëtonte me një automjet tip Touareg.